Sa I njohim ne muzet, sa I vizitojmë ato, çfarë kërkojmë ne nga muzet dhe a na ofrojnë ato atë që ne kërkojmë? Cilat janë grupmoshat që më së shumti vizitojnë muzet dhe pse I vizitojnë ato? Të tilla pyetje ishin në mendjen e një grupi studentësh të Fakultetit të Biznesit të Universitetit Aleksandër Mojsiu, kur në bashkëpunim me bibliotekën publike organizuan lektoriumin me temë Muzet dhe sfidat në shoqërinë e sotme. Qarku I Durrësit përfaqëson një rajon I cili ka një numër të konsiderueshëm muzesh, duke filluar që nga Muzeu Arkeologjik I Durrësit, I vetmi në llojin e vet në vendin tonë, tek Muzeu Historik Kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu në Kruj, tek Muzeet e Kulturës Popullore, Muzeet e Luftës Antifashiste Nacional Qlirimtare, monumente të ndryshme të cilat shërbejnë si objekte të vizitueshme të tjerë. Studentët kishin organizuar një sondazh duke marrë në pyetje afro 400 persona të moshave dhe prejardhjeve të ndryshme, si në Durrës ashtu edhe në Kruj, për të kuptuar se cili është niveli I vizitueshmërisë së muzeve, por edhe arsyet se pse gjendja është kjo që është. Të diskutojmë rreth një tematike e cila lëvron qëmton më thellësisht në ato që çfarë janë muzeet dhe cilat janë sfidat e tyre në shoqërinë e sotme. Për të bërë të njohur atyre të cilët kanë pak njohuri për muzeet ose deri diku sa kemi kuptuar ne edhe nga ky profesor që kemi bërë, termi muzeve është një institucion në vetvete, por që është një term shumë pak I njohur, shumë pak I pëlqyeshëm për të shkuajtur, për ta promovuar ashtu siç duhet, për ta nxitur aty ku duhet, edhe për të pranuar pastaj kryesisht nga gjenerata e re, edhe nga gjenerata e cila përcjell formon dijet tona, prindërit e pjesa tjetër. Tani, për ta nisur ato në çfarë donim ne, pse e nisëm këtë iniciativë, sigurisht që së pari donim që të përhapnim termin muze, njohje me fjallën muze në disa format të mundshme dhe sigurisht të merrnim prej atyre moshave që ne kemi anketuar, idetë e tyre, mendimet e tyre, ta përhapnim termin muze në kategori të ndryshme moshash. Sigurisht kuptonim se çfarë kishte, çfarë impakti ka muzeu në jetën e tyre, në profesionet e tyre, në jetën e përditshme. Po pas gjenerojmë ide të cilat do të na shërbejnë që të mundemi të japim vijimësi kësaj iniciative. Po pas unë shpresoj që kjo iniciativë të mund gjenerojë ide të mira, të cilat mund të kontribuojnë sado pak për përmirësuar idetë. E muzeve. Në thelb, gjysma e anketuarve e kishin vizituar të paktën një herë një muze. Këtu mbizotronin moshat relativisht më të reja për shkak të lidhjeve që kanë me shkollat dhe u është dashur të vizitojnë muze të ndryshëm. Por krahas konstatimit të realitetit, duke bashkëpunuar ngushtë edhe me bibliotekën publike, studentët përmes sondazhit të kryer ishin përqendruar edhe tek sfidat e së ardhmes. Shpesh tek ne muzeet janë si objekte të pajeta, që vetëm mund t'i shohësh, ndërkohë që informacioni që merr është gati inekzistent. Ndoshta kjo është edhe sfida e muzeve, për të shndërruar në qendra të fuqishme informacioni dhe promocioni, me qëllim që edhe vizitorët të gjejnë arsye nga më të ndryshmet për të ardhur.